po i dashuruar je sot, Klodi, që flasim, i lidhur? I lidhur unë, ja. Mendon të krijosh familjen tënde? E kam unë familjen. Jo, të krijosh familjen tënde. Si mund ta krijoj familjen? Të bashketosh, të... Unë të thash jemi qik antik në ca, sepse kam një print që po i përkushtohem. Njerë, kjo zdo të thot që mund mos kesh dikë pranë, dikë me që di një i lidhur. Sinqerisht, jo, nuk... Po po e erdi, themi se të vinë. Dashuris asë një, besoj nuk i thot ikë. Po për momentin, jo, kam qenë i dashuruar. Do lajmë. Jo, kam qenë i dashuruar, po, kam qenë. Për gjatë tyre 13-14 viteve. Po, pa tjetër kam qenë, po, kam qenë dy heri dashuruar. Do një dashurori të rëndësishme një jetën tënde? Pa tjetër, po. Po çfarë ndodhi që sjeni më bashkë? Po tani, si... Shumë dije që ka marim, fillim dhe marim. Ka trathira, ka gjëra. Unë jam i qik antik, si thojnë, jam i qik me të vjetërën. Trathove ti? Po. Ndo shta e ka merituar, së është problemë.